Ende pa ardhur në jetë, Monika bën urimin më të çmendur për djalin e Einxhel dhe Dagz. Aktoria Monika Lubonja është gëzuar shumë pas lajmit se Einxhel dhe Dagz do të bëhen prindër. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si gjithmonë origjinale në urimet e saj, ajo ka zgjedhur një formë të pazakont për t'i shprehur dashurinë vogëlushit, i cili ende nuk ka ardhur në jetë. Ajo nga pushimet e saj ka realizuar një hedhje spektakolare në një pishin duke e postuar në Insta Story me mbi shkrim. Një hedhje spektakolare për çunin tuaj, shkruan ajo krahas videos ku ka etiketuar Einxhel dhe Dagz. Kujtojmë se pak ditë më parë, çifti Einxhel Dagz kanë zbuluar gjininë e bebit të tyre në një fest magjike ku të pranishmit ishin njerëzit e tyre të dashur.